Vuajtura ose pak nëse që njoh unë kjo latinishtja brutale e rrugëve, domethënë. Vulgare. Hmm? Vulgare. E, do ishte pak më e thjeshtë të thoshin: "Ore, janë mbetje italiane valla, ose i solli gjermani apo i solli tjetri apo i solli dikush në një perandori." Do ishte pak më plauzible, domethënë, do ishte më vështirë për ne të konfirmonim diçka të tillë se sa këto gjëra të tjera, domethënë, ku është mbase jo 100%, por shumë e qartë, domethënë, që nuk kanë lidhje me njëra tjetrën. Po, ato e mbështesin faktin pasaj që ta duke mos pasur një kulturë kaq të fortë dhe një gjuhë kaq të lashtë, të vjetër edhe të thelluar sa që pretendojnë se kanë rënë pre e një marrje të thjeshtë dhe thjesht kanë marrë nga ato çka kishin aty vërdall, çka gjetën. Asimilim total, edhe kjo është teoria deduktive logjike asaj që thua ti. Por që nuk mjafton, sepse në fakt shqipja ka baza.